materiale, nëse ndalemi te se cila për këtyre. E fundit, 400.000 euro të dëmsh problemi që ju keni kërkuar që Top Channel i cilëson si një çmim për lirin mediatike. Jo, kjo është fillimi. Kjo është vetëm fillimi. Përdorni, nëse shkon deri në fund. Në gjithë jeni të bindur që për kazino dhe kokainë nuk do ikin një. Së është rëndësishme ta bëjmë transparente deri në fund. Pra, këto para i erë për kazino dhe kokainë nuk do ikin një e para. E dyta, ajo që mendoj është që çështjen e nuk e di nëse ju Armela e mbani mend, po unë ja kryemadhi në 2009-ën, që ka filluar një proces gjyqësor që në 2003-shin dhe ka mbaruar në 2009-ën në të gjitha shkallët ka fituar me gazetën La Repubblica. Po. E cila ka qenë një proces i cili ka kaluar në të gjitha shkallët, pra deri dhe në gjykatën e lartë dhe ka fituar gjyqin me La Repubblica. Kështu që un këtu jam, mosha nuk më ka kaluar. Këtë proces do ta vazhdoj deri në fund në të gjitha shkallët, në të gjitha proceset. Sigurisht që sipas ligjit shqiptar, mua më jepet mundësia që gjatë rrugës të shtoj prova të tjera dhe të shtoj edhe dëmin. Pra, nëse mund shkoj edhe më shumë. Për momentin un kaq mundësi kisha për të paguar taksën gjyqësore 1%. Kështu që ka prova të tjera edhe diçka, ka prova të tjera që bëjnë një lidhje të çështjes penale, sa ajo është më shumë spec në këndvështrimin tim, që bëjnë një lidhje më të madhe me çështjen e inceneratorëve dhe me këtë çështje po, patjetër. Ka prova që do t'i depozitoni. Ka prova dhe transaksione financiare, të cilat do t'i alim më vonë. Po deri me 14 maj thash betejë ime deri me 14 maj është zgjedhjet lokale që Tirana t'ju kthejë qytetarëve. Autobuzi falas, tjetër autobuzi shpresës dhe mendoj që kjo është edhe një ndër arsyet që fokusimi i gjithë po themi grupit të bashkisë Tiranës që drejtori i Eko Tiranës është njëshi fushatës financiare të Rion Velia i Taulan Tusha ku për hirë së vërtetës është kryesori komisionit vlerësimit të ofertave për inceneratorin e Tiranës pra është ajo që themi ne tashmë ecim për para me 14 përpara jo me Edirama. Përpara dhe jo mbrapa. Ka filluar zoti Berisha ndërkohë. Kështu që shumë faleminderit që kanë qenë në studio. Shkojmë menjëherë live në Roskovec